Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Harrojni kremrat e shtrenjta, kjo mask me banane do ju befasoj. Bananet janë të mira për lëkurën tuaj. Bananet përmbajnë vitamina dhe minerale që kryesisht ju japin lëkurë të butë dhe më të ndritshme. Ata kanë vitamin C, kalium, mangan dhe biotin. Këto vitamina zbutin lëkurën tuaj dhe mbrojnë elasticitetin e saj natural. Banane gjithashtu përmban vajra natural për të zbutur lëkurën e thatë si edhe luftojnë kundër plakjes. Por si të bëni një mask nga një bananeje për fytyrën? Përbërësit janë një banane e pjekur, një lugë qaj, lëng limoni të freskët, një dhe një e dyta lugë gjelle vaj organik të kokosit, përzieni, aplikojni dhe lëreni të qëndrojnë në fytyrë. Nuk është e nevojshme që të blini maska për fytyrën në dyqan, kur ju mund të përgatisni në shtëpi disa maska të mrekullueshme me vetëm disa përbërës të cilët i keni në kuzhinën tuaj. Këto receta janë për çfarëdo lloj lëkure, qoftë ajo e ndyrshme, mikse, e thatë apo delikate. Maska për fytyrën me të bardhën e vezës. E bardha e vezës është një element kryesor në shumë maska për fytyrën. Ajo është plot me proteina dhe e lë lëkurën të butë dhe të lëmuar. Ju mund të përdorni thjesht të bardhën e vezës në fytyrë ose të shtoni disa përbërës të gjetur në çdo kuzhinë për të zbutur lëkurën e thatë, tonifikuar lëkurën e ndyrshme dhe kuruar lëkurën e acaruar. Këto receta janë të dashura për shumë arsye, por kanë diçka të përbashkët. Ato të gjitha përdorin të bardhën e vezës. Shijojeni. Maska e thjesht me të bardhën e vezës dhe kost. Maska për fytyrën me të bardhën e vezës dhe kost është e përdorur nga modelja Shalom Harlow, e quan këtë mask të përgatitur në shtëpi me vetëm dy përbërës si hidratuese dhe zbutëse. Receta dhe përbërësi që do t'ju duhen: 2 të bardha veze dhe 2 lugë gjelle kost. Udhëzimet: ndani të bardhën e vezëve nga të verdhat e vezëve dhe vendosini ato në një tas. Shtoni 2 lugë gjelle kost. Mos përdorni salcë kosti. Përzieni së bashku dhe vendosini gjithashtu përzierjen në fytyrë. Lëreni në fytyrë për disa minuta dhe pastaj pastrojni fytyrën gjithashtu me ujë të ngrohtë, më pas me një pecet të ngrohtë. Maska e fytyrës gjithashtu me argjil për pastrim të thellë. Përbërësi që do t'ju duhen janë një e bardhë veze, 2 lugë gjelle argjil balt gri, 1 lugë gjelle miell misri, 1 pikë nga vaji juaj i preferuar esencial. Përzieni përbërësit në një tas dhe vendosini këtë përzierje në fytyrë. Lëreni aty derisa të thahet dhe më pas hiqeni atë nga fytyra me një leckë të ngrohtë. Maskë zbutëse me limon dhe mjalt. Kjo maskë është e shkëlqyer për fytyrën e prirur për puçra, por është e mirë për çdo lloj lëkure. Receta: përbërësi që juve do t'ju duhen janë 1 e bardhë veze dhe 2 lugë gjelle mjalt i rrjedhshëm, 4 lugë lëng limoni, 3 lugë gjelle kos dhe jo salcë kosi. Udhëzimet: përzieni përbërësit së bashku dhe vendoseni ato në fytyrën tuaj. Pjesën e mbetur mund ta ruani në frigorifer deri në një javë për ta përdorur sërish. Maska shtresëzuese e fytyrës. Maska me të bardhën e vezës dhe sheqer kaf dhe mjalt dhe vaj ulliri. Sheqeri në këtë mask bën të mundur gjithashtu shtresëzimin, ndërkohë që vajrat e bëjnë këtë mask shumë të mirë për fytyrën me një lëkurë tepër të thatë, të dehidratuar apo edhe të moshuar.
Gjithashtu duhet të keni parasysh se përbërësi që do t'ju duhen janë një e bardhë veze, një e dyta lukë gjele vaj uliri, vaj kokosti apo vaj bajamesh dhe një lukë gjele me mjell, një lukë gjele me sheqer kaf dhe gjithashtu një lukë gjele me qumësht. Udhëzime, përzieni përbërësit mirë dhe vendoseni këtë mask në fytyrë duke e shpërndar atë me lëvizje rrethore dhe më pas në këtë mënyrë ju do të pastroni fytyrën. Shtrojeni më shumë sheqer nëse doni një pastrim edhe më të thellë. Lëreni maskën në fytyrë për plot 15 minuta përpara se ta pastroni. Pas pastrimit ju gjithashtu mundet edhe që të përdorni do një hidratues për të bërë të mundur qëndrimin e vajrave brënda në fytyrë. Maska për tonifikimin e fytyrës. Vendoseni në fytyrë këtë maskë dhe ju do të ndiheni sikur po ju ndodh një ngritje e vogël e fytyrës. Poret tuaja do të ndihen më të vogla dhe fytyra juaj do të jetë tepër e pastër. Gjithmonë pas kësaj maske përdorni një vaj për fytyrën apo një hidratues. Receta, përbërësi që juve do t'ju duhen janë një e bardhë veze, siguroni që veza juaj është shumë e ftohtë. Një lukë gjele miell mistri, udhëzime, rrihini këto përbërës me një pirun derisa të krijohet një përzierje gati e një trajqme. Vendoste një përzierje në fytyrë dhe lejoni që ajo të thahet. Përbërja është e rëshqitshme, prandaj për ta vendosur maskën në fytyrë ju duhet të shtriheni. Lëreni të thahet dhe më pas shpëlani fytyrën. Në fund aplikoni një hidratues në fytyrën tuaj. Maska për fytyrën me miell tërshëre dhe kozë. Kjo është një maskë për një fytyrë e cila përfshin vetëm 3 përbërës bazë. Kjo maskë për fytyrën është e përshtatshme për të gjitha llojet e lëkurave dhe është e thjeshtë për të përgatitur. Ajo gjithashtu do të pastrojë dhe do të rigjeneroj lëkurën tuaj. Këto maska për fytyrën me kost janë shumë të mira për një lëkur të ashpërsuar, të djegur nga dielli apo edhe të acaruar. Në qoftë se ju keni një fytyrë të yndyrshme, shtoni disa pika lëng limoni. Për lëkur të thatë, shtoni disa pika lugë gjele mjaltë. Receta dhe përbërësi që juve do t'ju duhen. Një lugë gjele miell tërshëre të bluar imët, një lugë gjele kozë dhe disa pika mjaltë. Udhëzime, në një tas të vogël hidhni miellin e tërshërës dhe kozën dhe përzieni ato së bashku. Ngrohni disa pika mjaltë dhe për ta bërë këtë, ju duhet që të ngrohni një lugë duke e vendosur mbi ujë të nxehtë për një minutë. Më pas, shtoni disa pika mjaltë në lugë. Shtoni mjaltin në përzierjen e kosti dhe mjellit të tërshërës. Vendoseni këtë maskë në fytyrë. Lëreni atë për 10 minuta dhe më pas, pastroni fytyrën me ujë të ngrohtë. Më pas, me një leckë të ngrohtë, pastrojeni dhe më pas aplikoni një hidratues. Maska e fytyrës me kosë për fytyrën e djegur nga dielli. Përbërësi që juve do t'ju duhen janë një filxhan kosë natural, një dyta filxhan miell tërshëre ose dhe bollgur, disa pika mjaltë, udhëzimet. Përzieni përbërësit së bashku dhe vendoseni këtë përzierje në fytyrën tuaj dhe lëreni për 10 deri në 15 minuta. Më pas pastroni fytyrën me një leckë të ngrohtë, jo shumë të nxehtë. Nëse një prej përbërësve ju shkakton alergji, e mira është që të mos t'i përdorni këto receta të mjekësisë alternative. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton.
Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.